Të shtunën në familja ime, do të plasim për rëndësin e komunikimit të hershëm tek fëmijët. Sa është e rëndësishme të plasim e fëmijët qysh në ditët e para të lindjes? Sa ndikon kjo në fjalorin e tyre dhe ndërtimin e karakterit? Si duhet të komunikoj me ta e shumë qka tjetër, do të plasim në studio me Ibelinda Halili, psikologe. Tek muaj i dyta i vetëm lëshën tingujt e parë dhe për cilë nënën me sy, dalon fytyrën e saj dhe shumë i rëndësishëm komunikimi gjatë procesit të ushqimit. Fitore Regjepi Dreshaj, nën. Zakonisht kam qenë vetëm me majdën, dhe kur njerëz kanë orë me trokit e dira, kanë mendu që ka shumë njerëz brenda. Ju presim të djele në 10:50. Familja ime, emision me Sananda Bujupi Rama.